erdhëm në pjesën e fundit të hapësirës tonë të gatimit. Miq të bashkuar edhe një herë recetave tona, bëjmë një përmbledhje se çfarë kemi sjellë deri më sot. Deri tani më, po ha. Sot është sot, nesër është nesër, dje është dje. E kemi nisur me përgesën, të cilën do ta sjellim për pak minuta që ta shihni dhe ju. Kemi kaluar tek supa me lule lakër dhe po me këtë perime do të kalojmë tani tek lule lakra e skuqur me vezë për ato shijet ekstra që duam të provojmë prej kësaj perimeje. Ja kemi lule lakrën të zier, kemi vezët, kripi pereza të ndryshme, gjallë, miell, për t'i kaluar më pas në të gjitha këto element dhe më pas për t'i skuqur. Por, ndër tani, kalojmë tek lule lakra e skuqur me vezë, për të cilën, si që thamë, në duhet të punë para prake për të zier pak sa lule lakrën. Pam, i thoshim kalamaj vetë vegjël. Vezët. Galet, dash ventosin ndash jo, s'është një problem i madh. Vaj, pa tjetër që direkte në nxehje. Vezët ju e dini shumë mirë. O, Vitale, thamë të shikë të. Në varësi të sasisë që kemi të lule lakrës, ashtu do të zgjedhim edhe sa po pra vezë. Po kjo është një recetë që i shkon si mëngjesit, si drekës, si darkës. Kur do herë mund të përgatitet? Piper. Se ashtu merë dhe shije. Pra që të kenë shije, normalisht e ndihmoj me pak vaj vezën. Boqet i kam zier, këtu. Po të duam shtojmë djathë të bardhë, si të dëshirojmë ne, në të kundërt i lëm pa djathë. Okej, ja dhe boqet të zjera, vaj është të ngrohur, gati për ti skuqur. Mi për dhe pak miell, miellin e kemi po e kemi, përse. Kur janë që të zjera, kanë atë lagështirë. Duhet jenë al dente, duhet jenë al dente. Pra, s'po i ka pas me piruna, zë thjesht, sepse duan që të pudrosen. Shtresa jashtme tyre skuqet dhe mbetet kështu krokante, pjesa e brendshme është e butë. Po të duam ne. I skuqim vaj që në ka fikse. Ose në të kundërt, që t'jemi gjithmonë më praktik. Na merë më pak ko plus ja një zhytje do aty brenda. Nga të dy anët. Kjo ishte pra rruga hapi që du të ndiqnim për t'i ngjyrë boqet e lule lakrës. Dhe si mund të shfrytëzojmë këtë perime në këtë sezon. Herë me supën, herë me këtë variantin e të skuqurës. Opa, edhe një herë tjetër këtu. Ja. Pra, si të dëshironi ju? I kryoj pra 2-3 herë shtresat. Një herë, si të keni dëshirën juve? Por sigurisht edhe gjethet. Gjethet? Nuk mbeten pas. Nuk duhet t'i hedhim. Po të doni kaloni në galet, por a keni vënë re për shembull, kur ju doni të skuqni mirë, galeta si kur i nxin? Ja. Niki marrin tavat. Do të zihen tamam, siç duhet për të konsumuar, sepse në vaj do të qëndrojnë shumë më pak. Albana sjell
tavën e fërgesës, ndërkohë së bashku i lexoj pak përbërësit e lule lakrës së skuqur me vezë, receta jone e 3, duke qenë se jemi dhe në këto 3-4 minutat e fundit. Shifeni pak, ju duhet një boqe e madhe, një lule lakër e plot, 1 kilogramshe ose 2-3 të tilla të vogla, 2-3 lug me miell, 3 vezë, 2-3 lug gjelle djath kaçkavall për t'ia përkatur në fund ose për ta bashkuar tek mielli ose djath të bardhë thërmuar, siç e tham, është opsionale, 2 filxhan kafeje me vaj për skuqje, krip, piper i zi. Pra i tham edhe vezët edhe miellin dhe lule lakrën të cilën paraprakisht do ta zjeni, do të jetë al dente gati për ta konsumuar sepse në vaj një skuqje të lehtë të marri. Ja dhe tavat këtu në tryez. Ja. Tava përbashkët dhe tava individuale e fërgesës me mëlçi, gjizë, perime dhe speca të kuqe kryesisht, që dominojnë tek perimet. Bëjmë edhe 2-3 të fundit, skuqen dhe duken si petulla. Po. Ja. Edhe këto gjethet, edhe në për sallata, kombinuar për shembull edhe me brokolin dhe me karotën apo pataten, përsëri dhe gjethet janë të afër vetes se dua. Afër vetes se dua se si kam gjymtyrë të gjatë si puna jote. Shif trupin, shif shtatin, shif... Zhyte këtu si që e ke. Pra më mirë në këto tasat e thellë. Të marrë një pjatë të vogël dhe erdha. Ndërkohë së bashku i përmbledhim edhe një herë përbërësit e fërgesës, si e përgatisim ato, është baza, është dreka. Kështu që në një moment konsumohet edhe ftohtë, mund ta përgatisni edhe një ditë më përpara, përsëri shijon, gjithmonë duke ruajtur me kujdes në frigorifer. Mëlçi, qep, speca, domate, gjiz, gjalp, vajulliri, po ashtu salcë domate, lëng, mishi ose ujë, pak, një gjysmë gote, hudhra, krip, piper dhe nëse doni, për t'ia shtuar pak shijen për t'ia ngacmuar më tepër, pak specë djegës. Ja dhe lule lakrat, të zjera, kalojni në miell të aromatizuar dhe të kriposur, pas tek vezët, të cilave ju kemi shtuar edhe piper të kuq për të marrë këtë ngjyrën e bukur. Dhe i skuqni. Ja, opa, këtu. Kjo ishte receta. Vazhdojnë të skuqen dhe pjesa tjetër, ndërkohë ne kemi përfunduar me 3 pjesët e gatimeve për 3 recetat. Ju ftojmë që ti rishihni në kanalin ton zyrtar YouTube Reze Dielli, klikoni, na bëni subscribe, na komentoni, na shkruani, na sugjeroni, keni rubrikën e gatimit dhe rubrikat e tjera të ftuarve tanë, të bisedave tona. Të lumshin duar. Faleminderit. Jemi nesër me të tjera receta në kuzhinë, ju falenderojmë që na keni ndjekur.